Nesër para gjykatës, çfarë mase do të caktohet për Ervin Matën? Ervin Mata, biznesmen i përfshirë në ngjarjen e ish blok në tetor të vitit 2018, pritet të njihet nesër me masën e sigurisë. Mata u vetëdorzua mbrëmjen e së premtes në policinë e Tiranës pas 4 muajve në kërkim. Ai ka dëshmuar se nuk ka lidhje me vrasjen e Fabiol Gaxhës, plagosjen e Ervic Martinajt dhe Leon Hatos, duke mohuar se ka shtën me armë, Mata theksoj se është larguar i friksuar duke pretenduar se e kanë sulmuar. Përsa i përket shkaqeve që çua në vrasjen e Gaxhës, ai nuk ka përmend ngacmimin e të fejuarës së tij këngëtare Selvana Gjata. Ndërsa për pistën e larjes së sapeve për pazare droge, ai u shpreh se nuk ka konflikte me asnjë. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e 4 tetorit të vitit 2018, ku një përplasje mes bandash mbeti i vrar Fabiol Gaxha dhe u plagos Ervic Martinaj dhe Elion Hato. Të përfshirë në këtë ngjarje janë dhe Fabiola Lushi, Geldo Hoti dhe truproja e Matës me Vjol Billo. Ky fundit, i cili dyshohet se ka qelluar Fabiol Gaxhën, vazhdon të jetë në kërkim.